Em Brasil, o baixo não tem dinheiro, não tem reto. Se vazio, porque se vazio, eu tenho que ir baixo. Quis muita nação e deixar tudo usar para ti e tu e eles assim. Ai, pode ser com o dinheiro, não é feito em Alibar, não sei se... Pá, Será que sim, é portanto, o problema vírus? Como é que eu? É um pedido de chão festa, cara. Chão que é esse para mim. Se este é verdade, cara. Duhet ta mbrojmë me do e mos të vërtetën. Dhe cila është e vërteta? Rezultatet e nxjera nga ekspertiza ligjore. Rezultatet e nxjera ku kemi 38 hematome, 12 syrje, pra një politrauma, e kuptoni? Marigona ka ndruar jetë, është vrarë, sipas gjitha konstatime referuar ekspertizës ligjore dhe shohim cili do të jetë vendimi. Edhe unë jam shumë i pikëlluar, pavarësisht që si një psikolog përpiqem që ti menaxhoj emocionet, por në këto momente jam tërsisht i pikëlluar nga ky rast dhe nga këto deklarata që shpresoj se duhet të monitorohen mirë dhe të kenë kujdes edhe natyrisht të vlerësojnë të drejtën asaj se çfarë ka ndodhur. Pastaj deklaratat e tilla që kanë qenë të bashkë duke konsumuar drogë, kokainë dhe droga lloje të ndryshme. E ulët. Edhe ta fuz viktimën, dhe ta fuz viktimën në vallën e tij me pretendimin se ka goditur me 3 apo 4 shuplaka. Kjo është një gjësia më madhe që mund ta kemi dëgjuar ndonjëherë.